can fly. O zot sa e bukur, sa që nga rritur Arben Osmani poston foto me të bijën duke ndihmuar te biznesi mamit. Lajme ka dhe për Luizin e Kjarën dhe Monika Lubonjën. Arben Osmani ka publikuar një galeri fotosh të miqve dhe familjarve që i kanë vizituar biznesin e saj të sapo hapur në piramidën e Tiranës, një restoran me emrin Banas. Mirë po me sa duket klientja me veçan nga e gjithë kjo dyndje ka qenë Zoi. Zoi shfaqet me një fustan të zi me jak të bardh, teksa mban në dorë një moll jeshile dhe po ndihmon maman e saj në restorantin më të ri. Kujtojmë se Arben është treguar tejet hermetike me vogëlushën e saj duke mos publikuar shpesh në Instagram. Për këtë herë e ka thyer rregullin duke ja ëmbëlsuar ditën djegësve të saj. E një lajm vjen edhe nga çifti Luiz dhe Kiara që po ndajnë momente gjatësie së bashku edhe ato në pritje të fëmijës së tyre të parë. Të njumtur krahas njëri tjetrit nuk harrojnë të ndajnë me publikun edhe video nga shtëpia dhe përditshmëria. Teksa Luizi është i shtrirë në prerjen e Kiarës i mërzitur, Kiara e pyet pse e ka qibut zemër. Edhe në këto momente Luizi nuk ishte si të mos nxirrte karakterin e tij humoristik duke thënë jam larë me detergjent, më ka larë gruaja. Thot ai teksa ka shkaktuar edhe të qeshurat e Kiara. Çifti duket tepër i bukur teksa mësohet se është në muajin e 5 të shtatzanis. Një lajm i çuditshëm për fansat ka ardhur edhe nga Monika Lubonja që ka vendosur t'i jap fund beqarisë. Aktoria Monika Lubonja është aktive në rrjetet sociale dhe së fundmi ka realizuar një intervistë virtuale me ndjekësit në Instastory. Me shumë pyetjeve gjyshe bukuroshe nuk i kanë munguar edhe ato mbi jetën personale. Kështu dikush e pyet, kur do na bësh nuse me vello? Përgjigjen që ajo ktheu ishte, ja të shikojmë nga 24 tani, duke lënë të hapur mundësinë për një kapitull të ri në jetën e saj. Përveç kësaj ajo foli edhe për marrëdhënien që ka me Romeo Veshën, teksa një pyetje që ju drejtua sa ishte, ta do doje sërish të ishe pjesë e Big Brother VIP 3, me që është edhe Romeo Vesha i besoj. Po, do jim, do vazhdoj me Romeon, thot ajo me shaka.